Probleme në çift. Eduardi bën të papriturën të dashur së tij pasi Arbana dha lajmin e madh. Regjisori i njohur Eduard Grishaj dhe moderatori i dashur për publikun shqiptar Arbana Osmani prej disa kohësh janë në një lidhje dhe së fundmi janë shpeshtuar dhe mesazhet romantike dhe dedikimet për njëri tjetrin publikisht. Ai ka vendosur të promovojë kushuririn e tij që ka një restorant në zonat malore duke përdorur të njëjtat fjalë si Arbana Osmani në prezantimin e projektit të saj më të ri, librit me receta gatimi. Jam shumë i lumtur të ndaj me ju një projekt për të cilin po punoj prej disa minutash. Pas kohësit tim të parë, me mjalt, më në fund të erdhi momenti për një të dytë. Recetën për 5 minuta do e gjeni te ky restoranti këtu, ku pronarin e kam kushuri dhe maqerasi për të gjithë ju që keni besuar tek unë. Hajdeni provojeni dhe ju pa lek, se do ju shijoj akoma më shumë, shkruan Eduard Grishaj. Ndërkohë fjalët e Arbanës në postimin e saj ishin pothuajse identik me ndryshime të vogla. Jam shumë e lumtur të ndaj me ju një projekt për të cilin po punoj prej kohësh. 6 vite pas librit tim të parë me receta gatimi, më në fund erdhi momenti për një të dytë. Receta për 5 minuta. Së shpejti për të gjithë ju që keni besuar tek unë gjithmonë.